Në rastin më të mirë, sikur të gjithë qeveria opozita, gjithë shteti shqiptar të punoj për këtë mision, pra ti thua që edhe teknikisht nuk është e mundur. Teknikisht nuk është e mundur. Atëherë, ne kemi pasur dy zgjerime politike të Bashkimit Evropian. Kjo ndjes, pra kjo na shtyn të mendojmë që mund të ketë edhe një të tretë me Shqipërinë 2030. Po pra, unë nuk shikoj hapa konkret në këtë drejtim. Okej. Do të thonë, pastaj duhet kemi parasysh edhe gjendjen politike në Europë thini. Në gjykimin tim, Bashkimi Evropian luan ekzistencën e tij, domethënë rrezikon ekzistencën e tij. Vërshimi ekstremit djatë në të gjithë Europën, domethënë në disa shtete të Bashkimit Evropian, bën që Bashkimi Evropian domethënë të luajë për ekzistencën e tij. Dhe Bashkimi Evropian nuk mund të nuk mund të bëjë lojra të tillë si mbyllje njërit sy për ndërsimin e shteteve të Ballkanit Perëndimor, sepse qeveritë që do ta bëjnë këtë do të humbin në pikpamjen elektorale përballë ekstremit djathtë. Domethënë është edhe çështje politike, është brendshme të domethënë çështje e lojrave elektorale të shteteve të ndryshme të Bashkimit Evropian. Ne po të shikojmë tani që po flasim, vërshimi ekstremit djathtë ka përçudnuar politikëbërjen në Europë. Shiko Parlamentin Evropian. Kemi një koalicion fare të panatyrshëm të partive popullore europiane me partitë social-demokrate europiane. Po, është një koalicion që vion prej disa legislaturash, pra nuk është i kësaj legislature. Duhet pranuar. Po, pra që nga legislatura e kaluar. Po, shiko se sa i panatyrshëm është. Janë bërë bashk të djathtët, të majtët dhe centristët e liberalët. Vetëm e vetëm për të ndalur vërshimin ekstremit djathtë. Dhe në gjykimin tim nuk do të ndalin. Do të vitin e ardhshëm do të kemi zgjedhje në Francë, dhe për përmendimin tim ekstremit djathtë në Francë është i pandalshëm. Dhe këtu pastaj hyjmë në skenar tjerë përtej politikave të zgjerimit dhe të ndërsimit të Shqipërisë. Unë besoj se domethënë do të jetë një periudhë errët edhe për shqiptarët në Ballkanin Perëndimor, një marrje e mundshme e pushtetit nga partia Marine Le Pen në Francë. Pse ka qaj pesimist? Apo je realist? Jam realist, nuk jam pesimist. Ne kemi të bëjmë me një parti që është haptazi pro-serbe, haptazi antishqiptare. Dhe unë dyshoj se një nga vendimet e para të zonjës Le Pen në pushtet në Francë do të jetë për shembull heqja e njohjes së Kosovës. Ti parasysh nuk e beson narrativën e ekstremit të djathtë. Unë nuk dua ta besoj këtë gjë të tillë. Ti beson po që Franca të tërheqë njohjen për Kosovën? Nëse Le Pen vjen në pushtet, deri këtu? Pa diskutim fare. Deri këtu, sepse shiko narrativën e ekstremit djathtë francez. Sipas ekstremit djathtë francez, Kosova është shembulli i një genocidi që ka ndodhur me popullin serb nga perandoria osmane. Do me thamë, Kosova është zbrazur nga serbët autokton dhe është mbushur me shqiptarë musliman. Dhe këtë e ka bërë perandoria osmane. Dhe me thonë, ky merët si shëmbull edhe për atër që ata e quajnë zëvëndësimi popullësisë në Europë. Që për zëvëndësohet popullësia europiane në popullësi muslimanët importuar. Dhe me thonë, minimumi do të thoja unë do të ishte heqja e njohjes Kosovës nga një qeveri Le Pen dhe nga një presidencë Le Pen nesër. Okej, nëse arrin deri këtu pastaj, nuk besoj se do na duhet më Bashkimi Evropian nëse arrin deri këtu Franca pastaj. Do ndryshoj, ndoshta Bashkimi Evropian pastaj do ket probleme të tjera. Do bëhet tjetër Bashkimi Evropian pastaj. Po arritëm deri këtu, do kemi tjetër Bashkimi Evropian. Nuk do jetë më ky që njohim sot dhe duam ta nderojmë ne apo jo. Me qëfë se do të egzistojë, me gjitha të do të kemi përësysh se Franca përveç peshës e saj në Bashkimin Evropian, është dhe një nga 5 vëndet e Këshillit Sigurimit me drejt vete. Më thënë, nuk do tjetë një lejmë shumë i keqë për Shqipërinë dhe për Shqiptarët, një marje e pushtetit një ekstremit djatë në Francë. Albi, qëfar duhet bëjë si pas të... Unë gjykoj që është e pashmangshme. Qëfar duhet bëjë, këthejmë pak të integrimi, qëfar duhet bëjë opozita, qeveria në këtë moment? Për balë ti momente ku jemi për hapin e grupë kapitujt parë, qëfar duhet bëjnë të gjitha palet, pa i ndarë? Qeveria si vëllim duhet dorëzojë pushtetin.
një qeveri që nuk ka bërë gjë për 12 vjet, unë kam vështirë të mendoj që do të bëj diçka për ca muaj ose qoftë edhe në një mandat tjetër të ardhshëm. Do të thonë, nëse ne jemi në këtë gjendje, duhet të kuptojmë ne nuk kemi për fat Bashkimit Evropian. Bashkimi Evropian nuk po i mbyll dyert një shteti i cili plotëson standardet. Ne presim nga Bashkimi Evropian që të mbylli një sy, për katra urën ku ndodhet Shqipëria, por nuk është faj Bashkimit Evropian nëse ne ndodhemi në këtë gjendje. Nëse ne jemi vendi më i varfër i Evropës, vendi më i korruptuar i Evropës etj. Etj. Domethënë të presësh akoma nga kjo qeveri që mund të bëjë diçka, nuk e di, më duket jo realiste. Okej, okay, Albi. Po për te këti, këti shëmbulli, ka diçka që mund bëjnë gjithë partit politike, gjithë faktorët politik, publik, në këtë rrugëtim drejt Bashkimit Evropian? Po ka, dhe me thënë, shqiptarët duhet votojnë ato forca politike, të cilat janë pro-perëndimore, sepse nuk është një klishe këtë që janë pro-perëndimore. Mund thuash me fjalë, janë pro-perëndimore, por ne do flasim me çështje konkrete pro perëndimore. Për shembull, forca që përkrahin strukturën e posaçme antikorrupsion, i cili është i vetmi institucion shqiptar që merr vetëm lëvdata nga Bashkimi Evropian, të përkrahin ato forca politike që kanë program të qartë, për integrimin e plotë të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Nëse do të vijojnë të votojnë për politikën e vjetër, aty në këtë gjol do të vazhdojmë të ndemi. Do të diçka shumë interesante themi. Një nga përkrahësit më të zjarrt të andarsimit të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian është ironikisht kryeministri Viktor Orban. Na, pse Viktor Orban është kaq përkrahës i flakt i integrimit të Ballkanit Perëndimor? Para pak ditësh në Parlamentin Evropian, një deputet gjerman e quan kryeministrin Viktor Orban një idiot të dobishëm të Kinës dhe të Rusisë, një njeri i cili kryeson qeverinë e shtetit më të korruptuar dhe më të varfër brenda Bashkimit Evropian, në një kryeministër i cili ju ka hapur portat Rusisë dhe Kinës në një shtet të Bashkimit Evropian, dhe unë besoj se kryeministri Orban nuk do dojë tjetë vetëm e vetëmja dele e zezë brenda Bashkimit Evropian, po do të ketë edhe dy brënda, Ramën, Vučićin, që këta të mos merren vetëm Orbanin, domethënë, po të merren me këta tjerët që hynë në rishtazi.